cilat vdekjeve, pse? Po jo vetëm që do të ndikojnë ulje, po do të ndikojnë ngritje. Pse? Sepse masat e marra kështu pjesërisht ose sipërfaqësisht i shtyn popullatën që në atë kohën kur janë të lirë të ngrumbullohen edhe më shumë. Kjo ka qenë prej fillimit. Unë kam dalë me disa postime kur ka filluar kjo pandemia publike dhe e kam bërë për mi kontribu asaj që sa mundet njerë si ekspert, me gjithë se nuk i takoj asaj lëmije, as infektolog, as unë jam kirurg, as epidemiologjis, po e kam vërejtë që jemi disa hapa mrapa. Për shembull në fillim, kur ka shpërthy epidemia në rajon, ne kemi mujtë që një javë përpara ose dy javë përpara të mbyll mikufet, sepse nuk e kishme asnjë infeksion. Ta zbatojmë karantinën për ata që vishin, që u zbatu me vëndes. Mandej, kur erdhën në rastet e para, ekspertët ata që u dasht me dha fjalën, po më duket ishin dëvënum te politika, sepse politika nuk vendos për atë aspektin profesional, për mbrojtje të popullatës prej epidemisë. Edhe tash ne jemi të marrë me pasoja. Shkaku ka qenë, jemi të marrë me pasoja, ndërsa ne nuk mujmë me këto veprime, qëfar jemi të marrë tash si pas meje që të ndalohet për hapja e Covidit. Por ju po thoni se është gabim qasja. Gabim është qasja. Tash edhe nga qeveria. Gabim është qasja, gjdo herë kemi shku një hap ose dy hapa mbrapa. Edhe lirimi për një herë shumë. Veç edhe dy javë, mos lirojshme atër kur e lirun masat, kur ndrun qeverit, ma mërmenja që kjo do të kishë një fatin e malit zi me një numër minimal të infekcione. Për një heru lirun masat, raportimet prej qendrave ku vdesin pacient, u shoqëreshin me një thonje, kishë smundje shoqëruse. Se cili që vdes atje, e kishë një smundje shoqëruse. Me asë mundje shoqërusa i pacient ka mujtë me jetu jetën e vetë 100 vjetë. Sepse nuk, aja dhe jetër nuk e ka mytë me një fjallë. Kështu që kjo fjalla asë mundje shoqëruse i ka trimnu tjertë që une nuk kam së mundje, dhe pse nuk e ka ditë që në vetë vete ka një së mundje, sepse s'ka qenë është kod gjatë të mjeku, edhe atëherë ka morë si relax që aje ka së mundje shoqëruse, shkën së mundje, vdesu në shpëtoj. Me një fjallë, smundja, kjo shpreja smundja shoqëruse e ka devalvu gjitha ato rekomendime, gjitha atë lutje, gjitha të këshilat të ekspertve shëndësorë. Edhe unë kumë reagu në postimet e mija që të largohet nga referimi smundja shoqëruse.